Atë më ecë, përjashtë! A e ta jo! Dal! Dal di mo! Shpejt në vend, jo aty! Shpejt në vend! Na fal. Ej, Rëni, çka u bo mara? O lapsi me gumë. Ku i marrë për thu? Ty për të thëmë, a po këtu që për të tutë ma? Kusha ki mara? A me në kush jam? Të gjë fort mirë. Kom mara në gjë mara Ti mes na bën neve gënjeshtra. E na kon luft bashka. Ti kur se konin luft, në luft im kon una. Ti e çobani i bullicave. Si e ma... Kush? Çobani Samis je ti. Të ngjojmë fort mirë. E boll se që na ke pru shpirtin. Ula mara zonin, ula mara zonin. Ula mara zonin, po, ha? Nuk thash o gjë bëthën, po ule zonin. Jo, edhe bëthën e uli, se unë jam zemra Drenicës, si unë në Drenicë. Kush të kallzoj mara për Samin? Kush më kallzoj? S'është më rëndësi kush më kallzoj. Që si jo? Kush të kallzoj mara? S'është më rëndësi kush më kallzoj. A po më të kallzu kush më ka kallzu? Po. Vet baba jam e ka pas nxënës Samien. Hmm. I ka dhonë gjeografi. Bajram Samia, u kun ardhë në punën e 17 vjeçe, 16 vjeçe, u kun ardhë me intervenu, Mja qitë baba notë kaluse. Kështu që të lutem, lena rahat, e kemi lonë shpien, mirë, e kemi lonë Gjakoven, që, e, që është apo dukajt, e kemi lonë Gjakoven, kaj, kaj, që rejtë. Lena ta bërë. E kemi lonë Gjakoven, që zemën pesh, që zemën pesh. E të lutem, lena rahat. Valloj Drenici ka shfol jam to, a si ti thonë. Jo, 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 kallzova, ja, unë si kurgjo. Kallzova, Lutem lena rahat. Edhe na kemi kushëri. Erdhen me na bo për herë, na kallzun pikë për pesë për ty. Këtë e dim. Kështu që lena rahat. Ne ma më se kallzoni për kuj. Po bo për atër Samis edhe kom kry shkollën. Eh. Sot e kom kry, e kom kry fakultetin unë. Nuk jam unë, unë e kom kry fakultetin e bujqësisë, dega muzikë. Fakultetin e bujqësisë, dega muzikës. Po, me titull jam agronom muzikor. Muzikor. Po, se ky i ka ra fyllit, po i ka shu bagëtinë. Do të thonë fyllit i ka ra në mënyrë profesionale. Edhe i ka thonë lopët, ti ma ne, ti ma poshtë, ti ma si. Qashtu i kanë thonë, po. Se kongën, kongën, se s'po më mi përmend se kanë fill.